Shumë e rëndësishme që Ministrja e Re e Jashtme të paraqitet në komision, të raportojë mbi objektivat e saj mbi politikën e jashtme të Shqipërisë, të raportojë mbi vizitën e saj së fundmi në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara për takimet e saj, të raportojë për mungesën e kryeministrit në të Asamble dhe mbi të gjitha na qartësoj të gjithë se cila do të jetë qasja e Shqipërisë në raport me zhvillimet e reja në Kosovë. Ne ende nuk jemi të qartë se cila është qasja e Shqipërisë pas vendimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ndalur dialogun strategjik. Pra jemi në një moment tepër të vështirë në politikën tonë të jashtme dhe fatkeqësisht nuk kemi asnjë lloj prononcimi për këtë çështje. Nuk po kërkojmë në një doktrinë politikës tonë të jashtme, se nuk e kemi pasur asnjëherë fatkeqësisht, por kërkojmë minimalisht që Ministria e Jashtme